Vazhdon aksioni për shembjen e ndërtimeve pa lejë në qytetin e Vlorës. Inspektorati Ndërtimor i Tiranës ka deklaruar sot se është bllokuar edhe një pallat që ndodhet në zonën e ujit të ftohtë në Vlorë. Shkak është bërë konstatimi i shkeljeve të vona re gjatë ndërtimit të tij. Në këto kushte kanë filluar procedurat edhe për shembjen e tij. Ekspertët e drejtuesit e INUK kanë bërë matjet e fundit të ndërtesës dhe kanë spastruar zonën porrreth dhe pritet që javën e ardhshme të vijë tritoli. Operacioni paraprgatitor është drejtuar nga vetë kryeinspektori i INUK, Zydi Dajti, i cili ka konfirmuar se në listën e prishjeve janë edhe objektet me leje, por që cënojnë urbanistikën për fshirë këtu edhe hotelin në fjalë. Po, ka ditë që neve kemi filluar aksionin, kryesisht nga skela, deri të ujë ftohtë, edhe më vazhdojmë të vazhdojmë akoma më tepër. Problemi qëndron që të gjitha këto objektet të cilin e kemi konstatuar me skele pa leje, janë ekzekutuar nga INUK-u. Të gjithë qytetarët janë të vetëdijshëm se të gjitha këto subjekte që ishin kthyer në restorante apo në lokale të tjera janë shëmbur dhe qytetarët u kemi lënë mundësi që të heqin të gjithë ato materiale që kishin pa e dëmtuar. Gjithashtu Dajti ka hedhur poshtë zërat se INUK nuk ka lajmëruar më parë ashtu siç pretendojnë pronarët e objekteve të prishura deri më tani, të cilët pretendojnë se kanë leje ndërtimi dhe kërkojnë dëmshpërblim. Qytetarët janë lajmëruar nga INUK-u, edhe gojërisht, edhe nëpërmjet dokumentave. Po megjithatë neve kemi lënë mundësi që t'i tregojmë gjitha gjërat dhe besoj se deri tani nuk kemi pasur asnjë lloj kundërshtimi nga qytetarët. Të gjithë kanë qenë pranishëm. Kreu i INUK ndër të tjera deklaroi se kanë mbetur edhe 190 objekte për t'u prishur përgjatë vijës bregdetare, një aksion që nuk do të ndalet për asnjë arsye.